ABC Humbur, e mësues të shkelur shtet i Humbur, ishin disa nga mbishkrimet në pankartat që mbani në duar të rinjtë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Për mes këti aksioni simbolik, para Ministrisë e Arsimit kërkuan që të plotësohen kërkesat e mësimdhënësve dhe që fëmijët t'i kthehen mësimit. Aty u vendos edhe pankarta abetare së përbashkët Kosovë-Shqipëri, e cila do të filloj të përdoret në këtë vit shkollor. Alianca e Rinjve të Kosovës me këtë aksion të sotëm po solidarizohet me prindrit, fëmijët dhe gjithashtu me kërkesat e mësimdhënësve, të cilat janë minimale. Ne po shpresojmë që qeveria ka me reflektu edhe ka me fillu mësimin vitin shkollor për gjithë këta fëmijë të cilët kanë mbetur pa u futur në banka shkollore. Ministre, quhu prej gjumit! Ministre, quhu prej gjumit! Për situatën e krijuar në arsim, të rinjtë e kësaj partie kërkuan dorëheqjen e ministres së arsimit Arbërie Nagavci. Kjo është aksioni i parë simbolik të cilin e ka marrë një e aleancës, nuk do të jetë i fundit, do të vazhdojmë, do të tentojmë të bëjmë ftesë, edhe pse nuk është në kompetencën tonë, mirëpo ne si të rinjtë që kemi vendosur me jetu në Kosovë, mbi gjitha këto sfida nuk dëshirojmë të kemi edhe probleme të tjera siç është edhe arsimi tash. Kemi mjaftueshëm probleme në këtë kohë, është kriza ekonomike, është inflacioni, shporta e qytetarit është thyse e përgjysmuar. Greva në arsim ka nisur që nga 25 gushtit, derisa procesi mësimor nuk është zhvilluar që nga 1 shtatori.